Procedura është në vijim e sipër, një procedurë që akoma nuk ka mbaruar. Ne kemi pasur vërejtje, gjegjësisht një inspektim të jashtëzakonshëm në ditën një orë para se të mbahet mbledhja për sjelljen e vendimit për zgjedhje dhe rizgjedhje të kandidatës të cilën e kishim në Fakultetin e Mjekësisë. Pra, një orë para se ne e kemi pasur në ora 11 të caktuar mbledhjen e Këshillit Mësimor Shkencor, ndërsa inspektorët na kanë ardhur në ora 10 të të njëjtës ditë, kur ka qenë e caktuar edhe mbajtja e Këshillit Mësimor Shkencor. Sugjerimet e para në takim të inspektorëve kanë qenë se ne duhet të sjellim vendim për ndërprerje të kësaj procedure dhe të njëjtës jam përgjigjur për arsye se ne nuk kemi kurrgjë me shkrim dhe nuk kemi që t'i japim dikuj llogari nëse kemi një person anonim që ka shkruar dikundi në mailin jo zyrtar, mail jo ekzistues. Kështu që kërkova nga ata nëse ata ishin përgjigjur të njëjtin mail. Na treguan se edhe ata nuk kanë baza ligjore t'i përgjigjen një mailit anonim, prandaj ata kanë pritë që të kenë një urdhër nga drejtori i tyre për të bërë inspektimin e jashtëzakonshëm në Fakultetin e Mjekësisë. Unë mund t'ju them se deri në atë moment, do të thënë, ne vazhduam me mbledhjen, u soll vendimi dhe se a ka pasur ingerenca dekani për sjellje të një vendimit për hapje të konkursit, janë të qarta ligji dhe statuti i Universitetit të Tetovës, ku thirret ingerencat e dekanit për një vendim të asaj. Mos harrojmë të flasim këtu se bisedohet për zgjedhje rizgjedhje, jo punësim, zgjedhje rizgjedhje të kandidatës, e cila është e rregullt e pranuar në Universitetin e Tetovës. Në bazë të ligjit, dekani është i detyrueshëm që brenda 6 muaj deri në 7 muaj para se t'i skadon afati i zgjedhjes rizgjedhjes të hap konkurs. Në bazë të ligjit dhe statutit dhe ligjit ekzistues të 2018 dhe statutit të Universitetit të Tetovës, dekani sjell vendim, të cilin e ka sjell dhe e ka hapur konkursin, ka dhënë propozim deri te rektori i Universitetit të Tetovës që të hap konkursin. Në bazë të asaj, konkursi është hapur i rregullt dhe është publikuar në dy gazeta zyrtare, që ka qenë dita e shtuan, dhe se një nga vërejtjet thuhet se të nesërmen ose të pasnesërmen ka qenë edhe në web faqen e universitetit. Pra, bisedoj, dy gazeta zyrtare ka qenë dita e shtunë, e shtunë ka qenë, ndërsa të hanën në mëngjes është shpallur edhe në fakultet në Universitetin e Tetovës në web faqen e saj. Dhe vërejtja ime unë si dekan i thash se nuk ka diçka, jo, tha, mund të dikush një ditë më vonë ose një ditë më para të ketë diçka vërejtje se nuk përputhen datat e gazetave ditore me ata të web faqes të universitetit. Mirë, është një nga vërejtjet që e patën inspektorët ditën e inspektimit. Më vonë kërkuan që të shohin a janë të fushës komisionet të cilët i ka propozuar në Këshillin Mësimor Shkencor. Bisedohet, nuk bisedohet për fusha të ndryshme, por bisedohet e njëjta fushë është. Ne kemi klinike, paraklinike, fushat. Në të kemi, dhe me thënë, mikrobiologjinë si landë, ku zgjidhi kandidati për zgjedhje rizgjedhje, pra si se paraprakisht i kishte pasur thirrjet paraprake të dyjat në këtë lëmi dhe si rezultati asaj se një mësimdhënës ka të drejtë katër lëndë të zgjidhet brenda një semestri deri diplomike dhe në semestrin tjetër plus katër lëndë, ne asnjëherë nuk kemi formuar për secilin lëndë nga një komision. Pra, bisedohet këtu për lëndën primare, që ishte mikrobiologji. Dy nga anëtarët e komisionit, unë dhe profesoresha nga Shkupi, jemi të lëndës dhe jemi profesional të saj dhe një i përafërt që i plotëson kushtet sipas ligjit ekzistues të Republikës Maqedonisë. Studimet e Fakultetit të Mjekësisë janë të integruara dhe atje ku kemi 300 e sa kredi, që Fakulteti i Mjekësisë gjithmonë i ka pas 300 kredi që në start edhe kur ka qenë 5 vjeçar, jo tani kur është 6 vjeçar, atëne studime master nuk ka nevojë për regjistrohen direkt në doktoratura. Kjo edhe sot është shumica, të gjithë kolegët të cilët janë në. regjistruar në doktoraturë nuk kanë shkallë të dytë të kryer magjistraturë, domethënë kjo s'ka të bëjë fare për arsye se fakultetet janë të integruara. Me datën që mbaroi procedura dhe në biltenin e Universitetit të Tetovës nuk ka pasur asnjë vërejtje nga ndonjë kundërkandidat, përveç që ka arritur pas mbarimit të afatit ka mbaritur letra anonime në universitet dhe në emën të Universitetit të Fakultetit të Mjekësisë, kinse profesoresha kandidati nuk i ka plotësuar kushtet për arsye se nuk ka pasur të zgjedhur një nga shkallët e avansimit, të cilën komisioni recenzues i ka pas të gjitha dëshmitë para se të sjellë vendimin, për arsye se edhe referati kur është formuar, është formuar me dokumentacion i cili është i kapshëm për çdo individ, a jo për atë, dhe i njëjti ka qenë i publikuar në biltenin e Universitetit të Tetovës. Pra nuk ka kurrgjë të mshefur, për arsye se çdo njëra është e për arsye se bilteni është përmendet 259, në referat ka një gabim teknik, domethënë që përmendet një bilten paraprak e cila atëne që është bë gabim teknik, domethënë gjatë përpilimit të referatit. Atë e kemi pranuar edhe ditën që e kemi pas si vërejtje, domethënë se është një gabim teknik, jo diçka tjetër. Prandaj edhe një herë do ta ceki, kjo nuk ka mbaruar si përfundim, për arsye se Këshilli Mësimor Shkencor i propozon Senatit për të sjellë vendimin definitiv për zgjedhje rizgjedhje të asaj, ku kjo procedurë domethënë akoma nuk ka mbaruar. Nuk është sjellë vendimi se ajo është zgjedhur në avansimin ordinar. Ndërkohë ne jemi duke përgatitur një për arsye se ne si dekanat vendimi të sjellur dikundi me 17-in e inspektoratit, ne si dekanat i kemi marrë 23-shin ka qenë dita e premte. Dhe thënë brenda 10 ditëve afat dhe ju të jepni një përgjigje pozitive ose negative. Jo direkt Fakulteti i Mjekësisë, që nuk e dorëzuar, po mandej rektorati na ka dorëzuar tek ne dhe ne jemi duke përgatitur një vërejtje të proces verbalit. Akoma pa më kry kjo procedurë, që ne mendojna se deri më 27 kemi pas të drejtë të bërjes së vërejtjeve rreth proces verbalit, na vin neve vendimi përfundimtar se duhet jo kurrgjë tjetër të ripërsëritet konkursi. Pra, nuk ka ndonjë vërejtje që neve do të na kishte detyruar ose obliguar që ne të ndërpresëm procedurën. Pra, vendimin të cilët akoma ne nuk kemi bë vërejtje në proces verbalin, në atë të cilët kontestohen, siç është komisioni recenzues, siç është ingerencat e dekanit, siç është numri i biltenit i cili nuk është gabim, po është gabim teknik vetëm në përpërjen e referatit, ta janë procedurat të cilët mund të anashkalohen ata. E drejta e çdo njerit është të qese në pa atë që është, por dokumentacionet ekzistojnë dhe Universiteti i Tetovës, gjithsesi Fakulteti i Mjekësisë nuk ka diçka që mund të jetë e mshefur, për arsye të gjitha procedurat kanë qenë një nga një pika të renditura në biltenin e universitetit, gjithsesi ku ka qenë i shpallur referati i komisionit recenzues. Por e njëjta do ta cekë komisioni recenzues është adekuat dhe është në bazë në suaza të ligjit që i mundëson domethënë ditë të fushës dhe një i përafërt dhe kështu e kemi edhe komisionin të përbërë.